Ua, mirë mëngjes, Rezi, mirë se erdhe. Mirë mëngjes, tashmë ju simbolet i mësuat. Fjalët teknike i mësuat. Ke nevojë të stresohesh në mëngjes, apo po jam gati, jam në kohë, jam gati. Ju kam juve, unë do vinë momentin kur final. Juve do të ndihmoni. Fjalët japësh dorën finale. Ke parasysh kur vjen ustaj? Kur vjen ustaj që thotë tani e keni gati, mund ta përdorni. Një lustër të fundit na duhet. Po ju ndiqja është e vërtet ky tipi po e quaj, ky amerikani ishte treguar vërtet i çmendur, nda quam që ky do të qëndronte aty me një varg shumë të vjetër, më duket se ishte. Ore do të hyjë në histori ai, mbas 10 vjetësh ku unë Flori do të jemi sërish këtu në emision, do flasim për të. Po. Kur kaloi uragani bla bla, por ishte një gjë në fakt pak viktima kësa rade, për shkak sepse ishte një uragan i parë që sa po kaloi në Amerikë, pati rreth 200, dhe kësa rade Amerikanët i morën masat dhe pati më pak. E di, që më bëri përshtypje, Matilda dhe Rezi, kam përshtypjen që nuk bëjmë dot dallime si njerëz në rast apokaliptike, katastrofash e tjera me radhë. Duke referuar një bisedhe që pata me familjarët mi që jetojnë shtetet bashkuarat Amerikës, tha, vendosëm të evakuoheshim. Çdo gjë u shtrenjtua. Një natë nga 500 dollarë që ishte në hotelet në qytetet më të afërta u bë 1500 dollarë. Pra, nuk është se ne bëjmë dallim nga amerikanët kur ndodh puna për shkakun që shtrenjtojmë çmimet. Pra, sidomos ne përgjithsisht këtë pikë të shtrenjtimit të çmimeve kemi në sezonin turistik veror, aty ku mendojmë që kap çfarë të kapësh. Pse rritë çmimet edhe ka ciklon në Greqi. Kurse sot do kapim shiu. Gjithsesi, për te kësaj rezi, do kemi në një rezik në thonjë za cikloni sot në Tiranë, në Tiranë, në Shqipëri, apo jo? Jo, nuk do të ketë, por shi do të ketë sërish në formën e rebeshave që mbetet kjo zona Shkodër kryesisht, por një çadër të vogël unë kam marrë me vete, nuk e di ju. Nuk e duash. Por tani rebesh me çadër të vogël, do të përmendoj si Dani. Do ketë shi. Do ketë shi, okay. Do ketë shi, unë falenderoj dhe sigurisht tani tashmë janë dhe teleshikuesit që tashmë janë zgjuar për të informuar çfarë kushtet do të kenë sot dhe një vështrim për fundjavën, si do të jenë temperaturat dhe a do të shfrytëzojnë për të shkuar në Bregdet, por bëjmë një analizë të situatës e kontinentit europian, tashmë është ndarë në dy pjesë, shtella ciklonike mbetet në ishujt britanik, por në anticikloni afrikan është rikthyer dhe do të fuqizohet edhe gjatë fundjavës, kryesisht në gjerësitë gjeografike të Mesdheut, në Europën jugllindore, ku presim stabilitet të kushteve atmosferike në fundjavë në të gjithë territorin e Shqipërisë. Por sot do të kemi sërish rreshje shiu, pra kemi ajrin e paqëndrueshëm nga Mesdheu, qendra e presionit ulët atmosferike, e cila tashmë do të jetë mbi territorin e Shqipërisë. Në këtë moment e kemi kthjellime dhe vranësira, e cila do të vinë në shtim mesatare shtresore deri të dendura dhe do të ketë rreshje shiu. Fillimisht do të prekin në zonën veriperëndimore, pra Shkodër, Lezhë dhe në mesditë rreshjet do të prekin edhe zonën qendrore, pra ky fronti i ftohtë do të kalojë edhe do të përshkojë të gjithë Shqipërinë, por më intensitet dhe her pas herë në formën e stuive do të ketë edhe kryeqyteti, më falni, deri në orën e 16 të pasdite. Por temperaturat në mëngjes mbeten të larta, janë regjistruar sot në 13 deri në 18 gradë në Bregdet, por edhe gjatë mesditës, dita e djeshme ka regjistruar rreth 29 gradë, sot një tendencë rënje të lehtë për shkak të rreshjeve, por mbetemi në vlera relativisht të larta, në zonat malore sot do të jetë 21 deri në 24 gradë, maksimumi 27 gradë në pjesën perëndimore. Dhe era do të mbetet më tepër me intensitet lartë në brigjet e detit jon me shpejtësi 15 metra për sekondë dhe algëzimi do të jetë relativisht i lartë. Edhe në Kosovë do të ketë pranitë të rreshjeve të shiut pasdite, mëngjesi ka nisur me mjegu dhe vranësira, rreshjet e shiut do të jenë me intensitet më të ulët edhe në Kosovë. Për sa i përket temperaturave në Kosovë, nëse i kemi edhe grafikat, temperaturat do të mbeten të larta edhe në Kosovë në mëngjes, por edhe gjatë drekës parashikojnë të jenë rreth 21, maksimumi 24 gradë. Përsa i përket fundjavës, nga nesër do të kemi një stabilitet të kushtëve atmosferike, por kemi hyrjen e masave ajrore më të fresta kontinentale, cila do të sillin një rënje temperaturave të mëngjesit, por edhe gjatë drekës, por do të kemi diell, më tepër kthjellime do të ketë brigjet e detit jon, pra skajet jugor, Saranda, Gjirokastra, Vlora do të jenë më tepër me kthjellime, vranësira dhe mjegulla do të mbetet në orët e para të mëngjesit, temperatura do të në rang vendi, pra do të jetë rreth 23-24 gradë në Bregdet.
veriu do tjetë më iftot, Shkodra dhe Peshkopia mbeten dhe zonat më të freskta, Korça, deri në 19-20 grad. Edhe dita e diel, pjesa e pare ditës do tjetë me diel, po vranësirat do të shtohen gjatë ditës. Pra, mbetet dita e shtu nesër, se do të shfrytëzojmë brigjet e Adriatikut, apo të detit jon, pasi do të ketë më tepër diell dhe era e cila mbetet fenomeni kryesor do të jetë me intensitet më të ulët. Pra, në qoftë se do të shkojnë në det, unë ju sugjeroj ditën e shtunë nesër, por edhe diela, por do të ketë më tepër vranësira. Dhe fillimi javës? Jo, unë nuk e afrohem detit këtë periudhë. Pse? Jo, kam frikë. Ke frikë? Po. Se ka pasur shumë dallë. Dielli thaçi 24 gradë frikë ketish. Shkojnë në mal. Ha, do të shkosh në mal. Kjo çështë preferencash atëherë. Ne po themi si ti shfrytëzojmë do ditët e fundit të kujt? Të verës për plazh. Ja iku. Pra, dhe fillim javës ne do të jemi sërish bashkë, po do të kemi më tepër stabilitet. Pra këto 10 ditë qytetorit prapati shumë fenomene, jo vetëm në Shqipëri, por edhe Europa dhe kontinenti amerikan, por kjo 10 ditë dytë do të kemi më tepër stabilitet për të parë se si do të përfundoj, po një tetor me shumë anomali do të jetë, pra si do të rikthehen sërish rreshtjet dhe temperaturat e ulta. Por të gjitha këto ka shumë ndryshon, kemi shumë punë, le të themi, për të... Faleminderit Rezi për gjitha detajet që ke ndarë me ne.